E kemi pas bërë tek shtëpia jone vjetër, tek kuzhina jone vjetër. E tani jemi tek shtëpia e re, edhe shohim shtëpia e bardhë. Shtëpia e bardhë ajo, shtëpia rozë kjo. Po doni të shikoni telepatik challenge që kemi pas bërë shumë kohë përpara. Shkoni te kanali jon, kërkoni Stezin e Zylfut telepatik challenge edhe ju del shpejt. Edhe për shumë nga juve që na keni pyetur home tour, ju lejtin kun këto siper e mund të shikoni home tourin e kësaj shtëpin rozë. Atëherë, këtë të lepere, sigurisht. Kjo, challenge, që do me thonë. Atëherë, neve do kemi tre gjëra. Onë do zjedhe a pijen ushqimin që motra ime për meje do zjedhi. Do me thonë, tani, prit, një, do të bëjmë shtopë, të përmës, një, dy, tre, edhe ja ku kemi tre pijat të tana. Atëherë kemi një uj, një gotë qumësht edhe një gotë qaj limon. Okay. Tani, unë nuk do të zjedhe ata qëfar për meje ti do zjedhesh, por do i pim të trija, si të na teket neve. Okay. Por mos shiko atë sepse pastaj duket, okej? Okay? Okay. Anzi, prit, të heshim display. Jo. Atëherë, do pim një nga tre gotat, no, do pim të gjitha, por kot. Okej. Okay. Ti nuk të përshikosh edhe kështu pastaj do të mbaj mene, okej? Okay? Okej, okay, 1, 2, 3, fillojmë. Edhe unë nuk kështu me tokën se pastaj shikoj. Merenda, e pasaj kemi dy marshmallow. Atëherë tani doja bëjmë që sigurisht doja hapim edhe dhe hajmë. Pastaj do të me sy të mbyllur ti do të me japësh ata që ke hapur ose s'ke okay. hapur. Anzi ose të mbyllur na kërkon direkt. Okay? Okay. 1, 2, 3. Por tash, merret në preferuar ta, okay?
Та я говорю про сей, і лігів шикою, не шикою. E pas dacă e micoptura și ești îndumenuar Nite, Gio, cum că așa doia din frigorică Beatrice, să se amie în gina Doamne, pe hai, stă, Gio Pim, pa Ceva de piște? Ceartă O, lui, și zuar Bă, Ok E ne vezi sunt? Ate, ori ne përgatitur një raut të tretë edhe ne nuk e din qëfar kam përgatitur atër e mbjë dhe si t'i eshi duarit nga ty nuk t'i e njëra kosa no, në s'ka qërë mbjë dhe si t'i hapë për më mërësit qërë a, ok në t'i hapë tash në bëze në bëze gjarë na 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 yes atër e kemi tre tipologi di atë Diatë, diatë, diatë. Nuk do t'i hajë. Ti, nuk në të me ndonë. Nuk t'i hajë. Aso, në hajë. Ok, do zjedhim. Një. Një. Ty, në bëjnë sytë edhe në greve të mdore në kuke diatën, ok? Një, dy, tre. Mos i hapë sytë? Ok. No, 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 në t'i fa kësi. Sepse di që është ti të gjithë Se është pak ma kreative si që Tien complejo si se ti No puedo que no sé a donde voy No è real Hace a tiempo te volviste uno más Yo odio quando estoy Mi sto? No, perché hai cantato questa canzone? Ok, vazhdoj me roundin e 4 Mos i hap Po pse? Ok Nësaj mirë Qëfar më pi? Su Da, i stati e... Oh, pi, mi s'y t'ash Hap i s'y Marrë vetëm një lukë A me fun Prit, marrë një lukë tjene se që do e hajnë këtë Sëpse këtë në fërë kjo më të qëtë Prit Më të bëdova qëtë Që një pa? Am... Disë Ate, do zjedhe shoj o shetë për që ma shumë Sëpse di se ti do zjedhesh ajo që po që ma shumë Do zjedhesh ata që për tenje do hajon Ok? Ok Ti e di se kam pak gusë kështu E dhe me kam pak kështu qarë Më të të dhe me po Ok, më je Ok A di të hajon e të? Po, ok, hajë Nuk të po shikoj Si është? Një Më dhe shi tani Nuk, no, më dhe shi tash Atre, më dhe shi të Portokalti ata një gjyrë jeshilë Po
Mendova, që e do bëjmë një video ku do flasim një zotë katër vetëm anglisht. Okej. Okay. Ti që mendon? Edhe për mua. Është okej, okay, sepse më pëlqen anglisht. Edhe Can you tell me? Let's start now. No. Why not? Because I Da, I start the customer. Because you need the time, cioè you need time. Yes. Why? You don't know the language? Do you want a schiaffi? You say that like our father. No, no, scherzo. Do you want the slap? No! Thanks. I clap my hands for you, for Thank my you sisters. So much. Thank you so much. Give me the tip. Please. Oh, she for. No, no, no! È finito, vita! È peel and crate? It's fish! Yes! It's finished the tip? I drink it! Mmm, buono! Do you like it? Yes, very much. It's not my favorite drink. My favorite drink is the peach tea. Che robe, davvero. Ok, mi faccio il tanico scritto in maniera diversa. Brava, good job. Ok. Quanto tu sei per esistere? Eleni, hai i gatti? Poi, un gatti. Non posso scegliere i gatti. Eleni. A te, Poddo. Kuptosh, çfarë kam? Mbrapa shpinës? Dhe i fitosh gjitha. Mos që i pa për të vjetë i si? Ke... Kartini? Jo, mos që i ka të aparatit, lutem. Si zbjetë, zbjetë të cijo. Okej. Që pa ka? Stike. Bleke. Po! Po jo, si fitove. 5 vjetë. 20. Pastaj ti mai? Jo. Nuk mendoj se. 20. 5. E voilà. 5. Atëre, nuk do i zgjedhësh për si më thon, për valorin që ka. Sepse sigurisht do zgjedhim 50. Jo. Ti do zgjedhësh më i bukur. Jo. Ok. Jo, esteticamente. Ok, ni. Per bucurizio, sepse. Ok. Ni. Di. Tre. Pse është ngjyrë e preferuar. Është proprio i bukur si ngjyrë. 100. 140. Mi mua, mi kanë mua. 150. Kemi 150 euro që tani do i shpenzoj. Ku do i shpenzoj? Tek Zara. Tek Zara. Komentoni po doni një video ku bëjmë shopping me sy të mbyllur tek Zara. Ju lutem. Ju lutem. Ju lutem. Sepse kështu nuk do themi mamit. Mami do bëjmë këtë video sepse e dëshirojnë në Lenin. Jo, do bëjmë këtë video sepse e dëshirojnë ndjekësit të tanë. Jo neve. Neve nuk duam të bëjmë shopping me sy të mbyllur tek Zara. Jo, jo. Tani. Atëre, mbarua, më keshëm këtë. Pa. Edhe e matrat këtu. Nga, jemi shumë telepatike. Ba, kështu, e? Stop. Pa, stop it. Stop it. E non te dua, but stop it because I'm I need love and affection. Ok, no, bas. Ne dhe ju duam shumë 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 shumë. Bëni një follow, një subscribe së gjyre më rëndësishme. Një like edhe follow Instagram edhe në TikTok. Keni linku poshtë e linku boxi. Ne dhe të shifemi të martën Aida. Unë falë. Shkurit poshtë e komentat cila nga motë të zyfo është pak ma e... Pak ma... Jo e bukur, sepse me bukur jeti. Simpatike. Simpatike. Kush nda të dyat, sigurisht tonë.
I due amede, bye bye! Bye! E nel video di adesso ci ero dato i tomati, non erano giusto giusto. Due percentesi, 10 di exit, ci commento il video. Ne vi due amede, tu ci fermi tomate. Bye bye! Bye.